Kreu i PDSH-s Mendu Thaçi në një intervis për Klan Macedoni tha se alternativa me 4 deputet do të bëhet pjesë e qeveris dhe se kjo është punë e kryer. A i shtoj se është i mirë informuar nga Zaevi dhe Ahmeti, por këta ata nuk po bëjnë publike për të mos shkaktuar shqetësime televizia Besa. Zaevi dhe Alia se në thujnë sa, ta kanë, unë e them hatë, është kry punën alternativë. 4 deputet alternativës do t'jenë bështetës qeveri, do t'jenë pismarës në qeveri. E këtë nuk e thot Zaevi, se thot Alia se nuk duhet shkaktojnë tronditje. Besoj se pajtonis unë jam i informuar, nuk gënje, nuk kam arsye që të gënje. Ata se ne thujnë se do të shkaktojnë shqetësim të Bilalit. Deklaratën e Thaçit, Zeçiria Ibrahimi nga Alternativa e konsideron si përpjekje për të krijuar përçarje në koalicion. Ai madje shtoi se më njëherë pas raundit të dytë do të fillojnë bisedimet për shumicë të re parlamentare. Në çfarë son shi vërtet fakti që ai është më i informuar i bie se plot herë një jetë e ka huçë njëri dhe ju çdo herë të duhet t'i merrni me shumë rezervë. Ato gjërat që ai thot, janë gjërat në kuadër të fushatës parazgjedhore për të futur përçarjen në kuadër të koalicionit, janë të parëndësishme edhe krejt relative. Koalicioni jonë të funksionon në mënyrën më të mirë dhe ne shpresojm që prit e hënës tjetër të fillojnë të punojnë për shumicën e re. A sekretari i Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari nuk beson se alternativa pas rrethit të dytë të lokaleve do të jetë pjesë e qeverisë. Besoj se bëhet shumicë e re, kështu që të bëhet pjesë e qeverisë, po bashkë me ne dhe me partitë tjera, po me shumicë. Për shumicë të re parlamentare, vazhdimisht flet edhe kreu i VMRO DPMNE-s Istrian Mickoski. Disa herë ka theksuar se pret që pas raundit të dytë të lokaleve do të ketë shumicë të re parlamentare në kuvend.